Përshëndetje të gjithëve mirësevini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt, më pas do kalojmë edhe te disa lajme. Kemi një të ftuar në pjesën e parë pasi është një edicion i zgjeruar informativ. Po kalojmë fillimisht te titujt, më pas edhe te lajmet. Familia Alex Nikës dërgon dosjen e 21 janarit në gjykatën e lartë duke kërkuar që çështja të hetohet nga SPAK. Bashortja protestuesi të vrarë para kryeministrisë, dosja të cilit ka mbetur pa autor, thotë se urdhëruesit e krimit janë Sali Berisha dhe Luzim Basha, të cilët janë subjekte të prokurorisë posaçme. Luzim Basha zgjodhi ekipin e ri drejtues të PD-s, zyrtarizohet largimi Gazmend Bardit, i cili zëvendësohet si sekretari i përgjithshëm nga Enkele Dalibeaj. Ndryshim e pati edhe të nën kryetarët dhe të kryesia, duke lënë jashtë të gjithë ata që dolën kundër rikthimit. Gjykata e lartë zbardh vendimin më të fundit në të cilin la në burg Fredi Belerin. Sipas saj, mbajtja në qelije të zgjedhurit kryetar bashkisë në Himar është e nevojshme pasi ka zhduku regjistrimet e kamerave në lokalin e tij ku bë dhe pagesa e parave për votat e 8 qytetarëve në zgjedhjet e 14 majit dhe rrezikon të shmanget drejtësisë. Një efektiv komisariati numër 1 në Tiranë u pezullua nga detyra dhe ndaj tij filloi procedimi penal pasi u përfshi në konflikt në një lokal nate në zonën e Bokut. Si pas AMP-s, në ngjarje morën dëmtime të paktën 6 persona të cilët ishin nën efektin e alkoolit. Tërmeti fuqishëm që goditi Marokun ka vrarë të paktën 1000 persona duke shkatruar ndërtesa dhe detyruar banorët të evakuohen. Ministria e Brendshme tha se bilanci është paraprak pasi qindra janë plagosur dhe kërkimet nën rënoja për të mbijetuar po vazhdojnë me vështirësi për shkak të dëmeve në rrugë. Policia e shtetit ka shpallur masat e sigurisë që do shoqërojnë ndeshjen Shqipëri-Poloni mbrëmjen e të dielës në stadiumin Air Albania në Tiranë. Akset rrugore pranë stadiumit do të jenë të bllokuara, ndërkohë ministri Brendshëm Balla kërkoi masa ekstreme ndaj atyre që mund të cënojnë sigurinë. Një fshat i vogël i shtrir në kodrat e buta të Zadrimës është ndërruar në destinacionin e preferuar të huajve në çdo stin të vitit. Është Fishta, 15 km larg qytetit të Lezhës, vendi që frekuentohet nga 100.000 turist në vit.